Protestat e dhunshme, turistët të friksuar marrin vendimin e papritur. Turistët e huaj, veçanërisht ata nga vendet nordike, kanë anulluar fluturimet drejt Shqipërisë. Si rrjedhoi e pasigurisë që ndjejnë të huajt, ka patur anullime grupesh që kishin rezervuar për të vizituar vendin ton, si dhe ka anullime konferencash dhe trajtimesh. Vitet e fundit Shqipëria ka patur një rritje të ndjeshme të interesit të turistëve të huaj me një numër rekord prej 5.93 milion të huajsh. Kjo shifër përkthehet në një rritje prej 16% në raport me vitin e mëparshëm dhe le të shpresojmë që të mos ulet këtë vit.